Agimi Art është rikthyer sërish në qendër të vëmendjes me disa deklarata të forta që kësaj here kanë të bëjnë në mënyrë të drejtpërdrejtë me Shqipërinë. Përfaqësues të kësaj lëvizjeje kanë kërkuar që të merren masa ekstreme për të penguar hyrjen e elementëve të rrezikshëm në territorin grek, duke u nisur edhe nga të burgosuri që u arratisën nga burgu i Drenovës. Tre prej tyre u arrestuan në territorin grek nga policia helene. Një nga masat e kërkuara është dhe vendosja e minave në kufirin ndërmjet Greqisë dhe Shqipërisë. Pas renditjes së një sër arsyesh sepse duhet të merren këto masa, si dhe problemeve të shumta që i vijnë Greqisë sipas tyre nga kriminalët shqiptar, në deklaratën e lëvizjes ekstremiste kërkohet forcimi i pranisë së ushtrisë në Maqedoninë Perëndimore, kompletimi i stafit në postat ushtarake në Kostur dhe Follorin përgjatë kufirit me Shqipërinë, si dhe pranitë njësive speciale të ushtrisë greke të trajnuara në zonat kufitare. Gjithashtu kërkohet dhe dëbimi emigrantëve shqiptar dhe mospunësimi sezonal i tyre. Njëkohësisht, për çdo vepër kriminale të kryer nga emigrantët, kërkohet dënimi maksimal. Në përfundim të deklaratës shkruaj se nëse shteti grek nuk do i marrë parasysh këto masa, atëherë do të jetë vetë lëvizja që do të reagojë në mënyrën e saj.